Mirëmëngjes, jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit, ora është 7:33 minuta dhe tani do të lidhemi drejt për drejt me Shkupin, me zotin Muhamet Ismaili, këshilltar i Ministrit të Brendshëm Maqedoninë e Veriut. Mirëmëngjes i dashur, miqësërdhë në ABC-n e mëngjesit. Mirëmëngjes, mirësi gjeta. Unë kam lexuar një shënim tuaj ku ju thoni që keni bërë një jetë rregullt, jeni ruajtur goxha nga COVID-19 me gjitha masat, nuk jeni duampirës, jeni moshë mesme, pra nuk jeni në moshën e riskut. Megjithatë, jeni prekur prej ti dhe keni kaluar 11 ditë të jetë vështira, apo jo? Ashtu e sakt. E ke iden se si mund të keni marë infekcionin? Absolutisht jo, nuk e kam iden. Kujdesi ka qenë në maksimum. Madje ka marrë edhe kritika nga miqt dhe familjarët, kolegët, se jam të jetë i kujdeshëm. Mirë po, kam menduar se duhet jetë ndërgjegje në nivel që të ruhemi të mos e përcjellim për shkak të rasteve asimptomatike, të mos e përcjellim ndoshta pa ditur tek dikush tjetër, tek dikush i afërt. Mirë po, ja që më gjeti dhe më goditi. Do të thënë, ju keni qenë nga ata njerëz që dilnit me mask, me dorza, me gjitha. Patjetër, patjetër, duke ruajtur distancën e kështu me radhë. Unë fakt të pyetë doja ta bëja në fund, po gjithsesi po e bëj që në fillim. Do të thënë, në momentin që është liruar karantina, sidomos Shqipëri, Kosovë, por edhe në Maqedoninë e Veriut, njerëzit duket sikur kanë fituar lirim, përqafohen, takohen, shkojnë nëpër 3G, nuk mbajnë distanca sociale, festa, morte e gjithashtu. Juve çfarë mund të thoni kur e shihni gjithë këtë lloj tollovie që krijohet? Unë mund të them se ne si popull jemi shumë social, shoqërohemi tepër, vendbanimet tona janë shumë të populluara, mendoj jetojmë afër njëri tjetrit, për dallim nga disa popull perëndimor, dhe kjo mendoj se është veti shumë e mirë, shumë e shkëlqyer, mirë për në këtë rast, kur distanca sociale është shumë e rëndësishme që të mos lejojmë virusit të përcjellet nga njëri në tjetrin njëri, është në fakt edhe veti negative, në rast i mundëson virusit që shumë shpejt të shpërndahet. Vendbanimet tona, spaku këtu në Shkup, në Çair, e Rrethin, po edhe në pjesët tjera ku jetojnë shqiptarët, janë shumë të populluar, afër njëri tjetrit jetojmë, dhe mënyra e jetës është e tillë që ne jemi për çdo ditë shumë afër në grumbuj, edhe në punë, edhe në për kafene, edhe në takime familjare, kështu me radhë. Mendoj se kjo është një rrethan shumë e mirë për virusin dhe e disfavorshme për ne, për shkak se ju nuk mund të dini në cilin moment dhe ku nga kush mund të merrni ose kujt t'ia përcjellni. Zoti Ismaili, ju keni kaluar 11 ditë në spital, pra nuk ka qenë fare shakaj gjithë kjo histori. A mund të më thoni, ju kujtohen si kanë qenë simptomat e para? Në fakt, nga data 3-4, më paraqitën simptomat e para, të ishin pak temperaturë ngritur, diçka parafërsisht e ngjashme si me një grip sezonal, dhe kuptohet dilema e parë është se mund të jetë diçka e zakonshme, mirë po në datën 6 vendosa që ta bëj testin, që të shoh nëse ky virus ishte i zakonshëm ose ishte bëhej fjalë për COVID-19. Dhe rezultova pozitiv. Nga data 6 deri më datën 10 vazhdova të marr terapinë në kushte shtëpiake. Mirë, për në datën 10 mu përkeqësua situata dhe shkova në spital, fillimisht për një kontrol, pastaj atje më ndalën, dhe ditët në vijim nga data 10 deri në datën 20 në mbrëmje, kam qëndruar në spital, nga cilat 10 ditë, 11 ditë, 5 të parat kanë qenë të merë. Të me thënë, pohet fjalë për një virus shumë të rrezikshëm, mund t'ju them, nga përvoja ime personale, simptomet janë gati se si të gripit sezonal, ju keni temperaturë shumë të lartë të cila nuk qetësohet, merrni ndezje në mushkëri, frymarrje të rëndë, parkëqitje dhe kuptohet i tërë trupi, muskuj dhe kockat jo dhamin. Ato 5 ditë të tmerrshme, ju keni qenë i ndërgjegjshëm, dhe më thënë e përjetoni të hap pas hapi, gjithë vuajtjen tuaj? Mund t'ju them se ato 5 ditë nuk kam qenë në gjendje për shembull të flas lirshëm ose të ngritem në këmbë ose të lëviz. Kam qenë i shtrirë 24 orë në mbikëqyrje të mjekëve. Kuptohet nuk kam qenë fatmirësisht në atë kategorinë më të rëndë në respirator dhe me oksigjen artificial.
Mirë po kam qenë në kategorinë në mesme të randë, që 24 orë kam pranuar infuzion dhe injekcione, terapi të ndryshme për të sulmuar virusin. Normalisht ju gjatë gjithë këtyre ditëve ke qenë në spital, keni qenë vetëm fare, vetëm me mjekët dhe me infermierët. Nuk është se familjarët e juaj ju kanë shoqëruar në këtë histori. Jo. Domethënë mund duhet të them se familjarët janë pozitiv në Covid, mirë po të gjithë janë asimptomatik dhe nuk kanë telashe shëndetësore, ndërsa unë isha i vetmi i cili u sëmura kështu me simptome, u pranova në spital të veshje zoti tani ju shërova dola prapë në spital. Më ndjej që ju pyet, sepse kjo është intimitet juaj, po ju me kë jetoni, domethënë nga cilët përbëhet familja juaj? Unë jam i martuar, kam 3 fëmijë. Dhe gjithë janë pozitiv me koronavirus. Patjetër. Por të gjithë asimptomatik, domethënë dhe bashortja. Po. Edhe ata tashmë e konsiderojnë të kaluar këtë gjë, testet e tyre tashmë janë negative apo janë vazhdojnë të jenë pozitive? Në fakt për shkak se unë i pari e kam bërë testin, dhe kam kaluar atë fazën 14 ditëshe, ato presin nesër dhe pas nesër të ta përmbyllin ciklin. Por domethënë janë të qetë, nuk është se kanë pas ndonjë hall në një gjë. Ne nisëm bisedën duke thënë që ju i keni marrë gjitha masat, jeni moshe mesme, nuk jeni vese, nuk bëni jetë që të lë për dëshiruar që të dyshosh mbi gjitha. Me gjithë fakti që e keni kaluar në këtë lloj forme të rëndë, por jo në formën më të rëndë të fare, a i dedikohet pikërisht stilit tuaj të jetës? Mund të them se po, shikoni. Çështja e virusit COVID në fillim kur u paraqit ne të gjithë pa marrë parasysh kategorinë shoqërore ose sociale, e kemi marrë pak me rezervë. E dini, është një virus në Wuhan, në Kinë, është larg, është i rrezikshëm, teori konspiracione dhe kështu me radhë. Mirë po, ashtu si afrohesht, ashtu si filluan shok të mi të gjeneratës ndoshta, po edhe familjarë më të moshuar të ndrojnë jetë nga kjo, ju filloni të ndjeni në lëkurën tuaj. Dhe kur veç ju futet në familje dhe keni tani mos e cilin që e kontaktoj prej të njoftërve, mi kanë diken që e kanë me COVID. Dhe atë që mund të thonë për shikuesit, është se duhet jenë teje të kujdeshëm. Teje të kujdeshëm vetëm për shkak të faktit të pa njohurës në këtë virus. Sot, lajmet që ne lexojmë nga Maqedonia e Veriut janë me të vërtetë frikshme, bëhet fjalë për një numër shumë të madh të vdekurish dhe të shtruarish. Sistemi shëndetësor i atjeshëm i përballon situatën apo jemi në kolaps? Unë mendoj se jemi diku në mes. Nuk mund të them se jemi në kolaps, por jo edhe se e përballon ashtu si duhet. Atë që e pash nga mjekët dhe stafi mjekësor, është se ato me të vërtetë po japin maksimumin, mirë po janë kapacitetet e kufizuara edhe mjekësore, po edhe të kapaciteteve hapsinore, mjeteve, dhe unë mendoj se për momentin, kur dola prej spitalit, veç janë të plotësuara plotësisht, dhe mjekët po bojnë luftën 24 orëshe për të ndihmuar njerëzve, po sa po arrin të realizojnë këtë, është një pikpyetje e madhe. Ju keni ndjekur një protokoll mjekësor normal, pra e dini se cilat janë preparatet që juve ju kanë injektuar? Jo, nuk mund t'ju them. Por gjithsesi tani jeni përmirësuar. Domethënë, aktiviteti juaj ditor është ai i mëparshëm apo jeni akoma i dobët, i lodhur? Jo, domethënë fatmirësisht të gjitha shenjat, simptomet e sëmundjes në të gjitha aspektet tani janë hequr, mirë po unë jam shumë i sërlodhur. Ndjehem sikur i shtrydhur dhe mjekët më kanë thënë që duhet edhe 2 javë të ardhme të rikuperohem, të pushoj e kështu me radhë. Tani ku shko në zyrë, ku shko në punë, vendos maska, dorëza sërish, apo tani me që e kam kaluar nuk ja vlen më? Jo, 2 javë të ardhme do jetë online, pastaj të shohim. Mirë, po nga shtëpia nuk e dalë akoma? Jo. Po kur dalësh do i përdorësh masat mbrojtëse? Pa tjetër, kuptohet. Sërish mund t'jesh i rrezikuar nga një infektimi dytë? Shikoni tani, më është thënë se pasi që ta kaloj, më nuk do jemi mund dhe nuk do mund për sëri unë t'infektohem, ose t'ja për cilë dikujt mirë, po nëse asgjë tjetër, vetëm për të treguar njerëzve se duhet jenë të kujdesshëm, si shenjë kujdesit, unë do vendos maskë, do lusë njerëzit të rujnë distancë për të mirën e tyre dhe të familjeve tyre.
Mendon që fajin e kanë njerëzit në këtë moment apo autoritetet që nuk i morën masat në kohën e duhur dhe nuk janë treguar të kujdesshëm veçanërisht për personelin shëndetësor? Po, unë mendoj se autoritetet u gjetën në situatë të papërgatitur, po realisht, dhe mendoj se strategjinë e veprimit kundrejt virusit e kanë ndërtuar dita ditës. Sa kanë arritur ose ka mundur më tepër të bëhet, nuk mund të them se nuk jam ekspert i lëmisë së mjekësisë, po kuptohet se veprimi i njerëzve, i qytetarëve, është krucial. E jam i sigurt se nëse ne të gjithë papërjashtim do ishim shumë të kujdesshëm, ndoshta nuk do zhdukej virusi më njëherë, mirë po do ja pamundsonim shtrirjen aq të shpejtë dhe aq të fuqishëm siç e bëri posaçërisht me valën e dytë tani. Atëre, unë duhet ta shfrytëzoj këtë moment edhe për sensibilizuar njerëzit, veçanërisht ata Shqiptarin, po themi, ata që na ndjekin nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut, po dhe Kosova, ku njerëzit duke sigur e kanë marrë çiklet këtë punë, do të thonë. Një mesazh? Po, doja një mesazh për jush. Unë mendoj se tërë emisioni ishte një mesazh, vetëm të sublimoj se... Edhe diçka të fundit, që mendon për teoritë konspirative, që Covid-i është sa jesë, nuk është një gjë që ekziston? Nuk i besoj, që them drejtën. Unë ma te përbazojmë në shkencë, se sa në teori. Kuptoha. Të falenderoj shumë për ndërhyrjen, për gjithë shka që shpjegove në ABC-në e mëngjesit, të uroj që të kthesh në një lloj shëmbulli frymëzimit, të kemi pak më te për kujdes. Me gjithë se gjithë kemi shpresë si me nxehjen e motit do të jemi në situatë më të mirë, me gjithë lajmet që vinë nga Maqedonia e Veriut nuk janë fort të këndshme pas nga Shqipëria. Tungi dashur. Ju falenderoj shumë ditën e mirë.